Mirë, kështu pra Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë vendim për të hequr mandatin Fredi Belerit si kryetar i Bashkisë së Himarës, kryetar i zgjedhur, vendim pasi gjykata e apelit la në fuqi dënimin ndaj Fredi Belerit. Jemi duke parë në këtë momente edhe çastet kur ai po shoqërohet me forcat e policisë për të rikthyer sërish në objektin e vuajtjes së dënimit të tij. Kështu Fredi Beleri preket nga ligji i dekriminalizimit, ka qenë arsyetimi që ka dhënë ndërkohë edhe komisioneri i zgjedhjeve zoti Celibashi. Ankimimi brenda 30 ditësh mund të bëhet nga ana e avokates ose zotit Beleri për këtë vendim të komisionit qendror të zgjedhjeve. Kështu pra me këtë vendim i hapet rruga nëse nuk do të ketë ankimim edhe shpalljes zgjedhjeve në Bashkinë e Himarës, ku dihet tashmë që prej zgjedhjeve ende kjo bashki nuk ka pasur kryetarin e saj. Fredi Beleri u arrestua një ditë para zgjedhjeve nën akuzën për korrupsion zgjedhor, për blerje votash. Më pas pati një kalvar të gjatë, disa kërkesa të bëra ndaj tij për të betuar si kryebashkiak i Himarës. Gjë e tillë nuk ju mundësua në asnjë nga shkallët e gjyqësorit në Shqipëri, por duhet kujtuar se Fredi Beleri është zgjedhur ndërkohë si eurodeputet. Nuk dihet se si do të procedohet me mandatin e tij të eurodeputetit, nëse ai do të marrë lejen e posaçme për të shkuar dhe për të betuar si eurodeputet në Bruksel, apo mund t'i digjet edhe atje ky mandat. Kjo mbetet për të parë çfarë do të ndodhë në të ardhmen, në sekunder pritet të shihet edhe nëse do të ankimohet ky vendim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo jo. Ka 30 ditë afat për të kryer këtë ankimim sipas funksionimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por edhe sipas asaj çfarë tha zoti Celibashi. Mirë, ndërkohë që zoti Beleri largohet tashmë drejt ambienteve të vuajtjes dënimit, këto janë pamje që po ndiqnin në këtë momente kur ai ka mbritur në fakt në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pas kërkesës së tij të bëjë një ditë më parë për të qenë i pranishëm në seancën e ditës së sotme. Ndërkohë jemi duke parë është edhe kjo makina e policisë e cila shoqëron pra Fredi Belerin, kryetarin e zgjedhur të Bashkisë Himarës, i cili tashmë humbet edhe mandatin me vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që do drejtohet drejt objektit të vuajtjes ti të dënimit për të vjuar edhe vuajtjen e ti të dënimit pra për pas vendimit të dhënë vendimit të formës së prerë të gjykatës së apelit. Kam me Xhyra Sheun në lidhje të drejt për drejt në këto momente, por na bëj një përmbledhje të gjithasaj çfarë ndodhi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Xhyra.